Një konflikt i çastit në zonën e plazhit të vjetër në Vlorë ka përfunduar me humbjen e jetës së 50-vjeçarit Stavrim Ino. Policia tha se ai ka ndërhyrë për të shuar një konflikt mes të vëllait dhe dy personave të tjerë, të cilët dyshohen të jenë pronarët e lokalit ku nisi përplasja. Si pasojë përleshjes fizike dyshohet se viktima është rrëzuar në tokë. Gjatë rënies 50-vjeçari ka përplasur kokën me mjete të forta, çka dyshohet të jetë shkaku i vdekjes. Ngjarja ka ndodhur në zonën pranë kabinave të plazhit të vjetër rreth orës 16:20 minuta. Në njoftimin zyrtar, policia bën me dije se viktima nuk ka shenja të dukshme dhune. Ndërsa për ngjarjen janë shoqëruar tre shtetas me inicialet AM, AH dhe NH, si autorët kryesor të përfshirë në konflikt. Grupi hetimor po kryen veprimet për zbardhjen e plotë rrethanave të ngjarjes. Policia e Vlorës tha se Stavrim Ino ka qenë dënuar më parë me 6 muaj burg për dhunë në familje, por kjo ngjarje nuk ka lidhje me përleshjen e së dielës ku ai gjeti vdekjen.